Zgjedhjet e reja në Greqi do të mbahen më 17 qershor. Presidenti Karolos Papulias, pas takimit me krerët e partive politike, shpalli datën e zgjedhjeve parlamentare dhe njoftoi se kryeministri i përkohshëm do të jetë një gjykatës presidenti Këshillit të Shtetit Panayotis Pikramenos. Data e zgjedhjeve u caktua një ditë pasi liderët e forcave politike dështuan të arrinin një marrëveshje për një qeveri që do të shmangte zgjedhjet. Këto zhvillime kanë shtuar shqetësimet për të ardhmen e Greqisë në eurozonë, pasi disa prej partive që fituan në zgjedhjet e fundit kanë kundërshtuar masat e ashpra që parashikon marrëveshja e arritur me Bashkimin Evropian në këmbim të ndihmave për Greqinë. Zyrtarë të BE-s tremben se Greqia do të zgjedhë një qeveri që kundërshton masat dhe që rrezikon daljen e vendit nga eurozona, ndonse një këshilltar i presidentit të Këshillit Evropian Herman Van Rompuy e përjashtoi mundësinë e daljes së Greqisë nga euro. Sondazhet rendisin bllokun e majtë Syriza në krye në zgjedhjet e reja. Kjo forcë politike kërkon rinegocimin e paketës së ndihmave, por nga ana tjetër që të mbajë Greqinë në eurozonë. Lideri i saj Alexis Tsipras deklaroi më parë se ishte e pamundur të krijonte një qeveri me Venizelos dhe Samaras, pasi ata kanë dhënë garanci me shkrim për zbatimin e kushteve të marrëveshjes së shpëtimit. Mbështetja për dy partitë që kanë dominuar skenën politike greke për disa dekada pasok dhe Demokracia e Re ra në mënyrë drastike nga 77% në 33% në zgjedhjet e 6 majit.